Në ndikimin e një mase të lagësht jo stabile ajrore, sot pasdite lokalisht kurse nesër në për shumë vende, paralajmërohet mot jo stabil me shira të rëmbyeshëm, shkarkime elektrike dhe erë të përforcuar. Si shton nga Drejtoria për punë hidrometeorologjike, lokalisht proceset do të jenë intenzive në formë të motit të lik. Mbrëm motit lik ka paralizuar Slovenin, ku raportohet se në Ljubljan, Kranj dhe Zasavje, ku i ka përmbytur ndërtesa dhe rrugë, janë rrëzuar pullaze ndërtesash, pemë të rënuara, kurse janë regjistruar edhe aksidente e kurudhore dhe të trafikut. Media Slovene raportojnë se qendra për shpëtim ka njoftuar për 39 incidentet e shkaktuara, kashirat e rëmbyeshëm, erës së fuqishme dhe stuhive, kurse kanë intervenuar 16 ekipe zjarfikësish. Edhe në Kroaci, meteorologët paralajmërojnë për mot të lig që pritet të përfshi pjesën më të madhe të vendit, kurse është aktivizuar edhe alarmi meteorologjik. Në vendin ton, sipas meteorologëve, të njëjtën priten erëra të fuqishme nga drejtimi verior, si shtuhet, mbi 60 km/h, që do të kushtëzojnë ulje të ndjeshme të temperaturave ditore gjatë fundjavës.